Kemi formuar këtë higher low këtu, kemi pikë më të lartë se struktura e më parshme me higher low, çka vazhdon të jetë pra një skenar bullish dhe vazhdon euro i pyet të jetë në dorë të blersave. Ajo çfarë ka ndodhur në këtë daily që sa po mbyll, ka formuar një higher low dhe tregon një impuls përmbajtje çka mund të shkojë deri në pikën 126, pikë 600, pra pika më e lartë e këtij higher high, ose mund të formojë një higher high drejt nivelit 128. Për të patur një entry më të mirë, pra për buy, për skenarin për buy, pasi lëvizja e përgjithshme është uptrend, kemi një rezistencë lokale të thyer, çka mund na shërbej për një entry. Pra, në qoftë se kemi një retest të kësaj rezistence të thyer, atëherë mund të kemi një mundësi drejt nivelit, një mundësi për buy drejt nivelit 126.600 për të shfryzuar. Gjithashtu ajo çka dua të shtoj, kemi thyerjen e strukturës të downtrendit në 4 orash. Shohim qartë që kemi një pikë më të lartë. Kemi këtë pikë më të ulët, formojmë lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Dhe kemi thyerjen e strukturës së fundit lower high, çka përshtatet edhe me këtë rezistencë lokale të thyer, gjë që përshtaten të dyja dhe mund të kemi një kthim të euro i py në 4 orash për të ritestuar këtë zonë, pra rezistencë të thyer dhe për të ritestuar strukturën e mëparshme lower high, dhe mund të kemi një impuls për buy drejt nivelit 126 126.600. Gjithashtu, në qoftë se kemi retestin, do na jepte edhe një strukturë në 4 orash impuls pikë më e lartë, higher low, higher high, higher low dhe impulsi tjetër çka do formon të një higher high në 4 orash dhe duke na dhe një trend rritës, pra një uptrend.